Prizrenin e ndërim të 28 nëntorit u madhështua me dy shtatore të heroj ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ku njëra u vendos në hyrje të qytetit nga Gjakova dhe tjetra në oborin e katedrales Zonja Ndihmëtare. Figurat e Gjergj Kastrioti Skënderbeut dhe Huniadit i lartësuan edhe kancelari i përgjithshëm Don Shanzefi dhe i peshkvi i Kosovës Dot Gjergji. Ministrja punëve të jashtme të Kosovës Melisa Aradina i Stubla dhe ministri mbrojtjes Anton Çuni. Kur inaugurojmë shtatorën Gjergj Kastriotit Skënderbe, japim mesazhin e bashkimit, mesazhin e orientimit tonë evropian e përperëndimor, të trashëguar si testament nga epoka e Skënderbeut. Me largëpamësinë e tij, Skënderbeu na lën një trashëgimi të çmueshme diplomatike për aliancat dhe lidhje diplomatike ndërmjet shteteve. Por shtatorja e Skënderbeut do të qëndrojë edhe në një lokacion tjetër të rëndësishëm të qytetit të Prizrenit. Kjo shtatore vjen në Prizren në këtë ditë të rëndësishme për kombin ton. Sot Skënderbeu dhe lidhja shqiptare bashkohen në kryeqytetin historik të Kosovës, së Adem Jasharit. Pra sot në bashkohen datat, në bashkohen figurat historike. Kryetari i Shoqatës Abdetare Troje të Arbrit Nue Oroshi dhe drejtori i administratës në Prizren Osman Hajdari thanë gjithashtu se Prizreni do të nderohet me këtë shtatore të herojt ton legjendar, i cili respektohet në mbar botën. Ky monument është monumenti i dytë në Kosovë që vjen pas monumentit të vendosur në Prishtinë, që u vendos me angazhimin dhe mundin e pakursyer të akademik Mark Krasniqit dhe profesor doktor Muhammed Çatrit, që u financua nga mërgjimtarët shqiptarë në perëndim dhe që është kopje monumentit të Krujës. Aty ku është dhe ku duhet kujtuar historia, aty edhe duhet jetë Skënderbeu. Rrjedhimisht edhe Prizreni nuk ka mundur të jetë ndryshe. Gjatë ditës së sotme, edhe qytetarët Prizrenas dhe institucionet lokale kanë uruar familjet e dëshmorve për 28 nëntorin ditën e flamurit kombëtar.